Almanaku On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 1608, francezi Samuel de Champlain themelon qytetin Quebec, New France, Kanada. 1970, Francë, shkencëtari dhe matematicieni Markezi Condorcet propozon që grave t'u jepen të drejta civile. 1863, në ditën e tretë të betejës në Gettysburg, përpjekja e generalit të Konfederatës Robert E. Lee për thyer vijën e frontit të forcave të Unionit, përfundoi në disfat, duke sjellë fundin e betejës më vendimtare të luftës civile amerikane. Më tre korrik, të vitin 1881, ndroi jetë Hasan Tahsini, adetar rilindës, filozof, matematicien, psikolog. Sarandjoti ishte dhe rektori Universitetit të Stambollit për shumë vite. Hasan Tahsini mori pjesë në komisionin që hartoi alfabetin shqip të Stambollit. 1928, Londër, Angli, John Logie Baird demonstron në studion e tij transmetimin e parë televiziv me ngjyra në botë. 1935, ndahet nga jeta André Citroën, inxhinier francez me preardhje holandeze. 1945, Sotir Kolea, publicisti, folkloristi, leksikografi shqiptar, ndron jetë. 1954, thuajse 9 vite pas luftës së dytë botërore, Britania jep fund racionimit të ushqimeve. 1957, Nikita Khrushchev merr kontrollin në Bashkimin Sovjetik, duke larguar nga pushteti kundërshtarët e tij më serioz. Veprimet e Khrushchevit u pritën me kënaqësi në Perëndim. 1962, presidenti francez Charles de Gaulle e shpall Algjerin, shtet të pavarur, pas 132 vitesh në sundimin e Francës. 1971, këngëtari amerikan John Morrison ndahet nga jeta. 2010, është formuar Këshilli Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës.